Ditën e dishme u tha se po planifikohej të krijohej një shtet sovran i urdhrit Bektashi në Shqipëri në gjashëm me Vatikanin si një mënyrë për të promovuar tolerancën fetare. Një tunel misterioz është zbuluar brenda piramidës së madhe të Gizës, studiuesit po përdorin teknologji moderne për të zbuluar sekretet e reja të kësaj strukture 4500 vjeçare. Fëmijët që kalojnë shumë kohë para ekranit shfaqin probleme gjysore. Në këtë përfundim ka dalë një studim i kryer nga Universiteti Tartu në Estoni. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TVAT dhe u. Ditën e dishme u tha se po planifikohej të krijohej një shtet sovran i urdhrit Bektashi në gjashëm me Vatikanin në vendin tonë, si mënyrë kjo për të promovuar tolerancën fetare. Po planifikohet të krijohet një shteti ngjashëm me Vatikanin për Bektashinë në Shqipëri, si mënyrë për të promovuar tolerancën fetare. Nëse ky projekt realizohet, Tirana do të ketë shtetin më të vogël në botë, një enklav që do të përfshijë një territor sa 5 bloqe në New York dhe do të ketë rregulla më të lirshme për alkoolin dhe veshjet e grave. Një territor prej 10 hektarësh do të administrohej nga shteti sovran i urdhrit Bektashi, duke ofruar një hapësirë për një interpretim të hapur të Islamit, të fokusuar në vlera si dashuria dhe respekti mes feve. Megjithatë, kryegjyshi botëror i Bektashinëve, Haxhi Dedet Monbrahimaj, i njohur si Baba Mondi, ka përgënjeshtruar zërat për krijimin e këtij mikroshteti. Ai theksoi se kjo nismë është e iniciuar nga kryeministri Edi Rama dhe se urdhri Bektashi nuk ka kërkuar asnjëherë pavarësi territoriale, duke konsideruar këtë një keqkuptim të madh. Deklarata e Baba Mondit vjen pas raportimeve nga New York Times, të cilat flisnin për këtë projekt të diskutueshëm. Ai u shpreh se besimtarët Bektashi janë të angazhuar për tolerancën dhe harmoninë ndërfetare, dhe se çdo iniciativë e tillë duhet të përfshijë mendimin e tyre. Pak kohë më parë, disa vajza nga Shkodra tentuan vetvrasjen për shkak të përndjekjes dhe kërcënimeve nga një person i identifikuar si Fabian Dodaj, 34 vjeç, nga pushati i Shkodrës. Megjithse personi u zbulua dhe u identifikua, vajzat dhe familjet e tyre raportojnë se Dodaj vazhdon të kryejë këto veprime të turpshme përmes adresave të ndryshme online pa u ndalur. Një ngjarje tronditëse ka dalë në dritë pak kohë më parë, ku disa vajza nga Shkodra tentuan vetvrasjen për shkak të përndjekjes dhe kërcënimeve të vazhdueshme nga një person i identifikuar si Fabian Dodaj, 34 vjeç, nga pushati i Shkodrës. Dodaj, i cili ishte dënuar më parë me 8 vite burg në Francë, ka marrë fotot e vajzave nga profilet e tyre në Instagram dhe më pas i ka postuar në TikTok me komente fyese. Për të fshirë postimet e turpshme, ai kërkon të vajzave foto dhe video intime. Megjithëse është zbuluar dhe identifikuar, vajzat dhe familjet e tyre raportojnë se Dodaj vazhdon të kryejë këto veprime të turpshme përmes adresave të ndryshme online pa u ndalur. Përkundër faktit se rasti ka marrë vëmendje, deri më tani nuk janë marrë masa nga autoritetet. Familjet e viktimave kërkojnë ndërhyrje të mirënjohshme, pasi frika dhe shqetësimi për përndjekjen që ajo bën të rejave vazhdon normalisht. Një ngjarje e rëndë dhune në familje ka tronditur ditën e dieshme Tiranën, ku motër e vëlla akuzohen se ushtruan dhunë mbi nënën e tyre të moshuar. Policia arrestoi djalin, ndërsa vajza është proceduar në gjendje të lirë, ndërsa vijojnë edhe hetimet për të zbardhur më tepër thanat e motiveve të kësaj ngjarje të rëndë. Një ngjarje tronditëse dhunë në familje ka ndodhur në Tiranë, ku motër e vëlla akuzohen për dhunimin e nënës së tyre të moshuar. Policia ka ndërhyrë më njëherë dhe ka arrestuar djalin, ndërsa vajza është proceduar në gjendje të lirë. Sipas informacioneve nga policia e Tiranës, ngjarja ka ndodhur në zonën e mbuluar nga komisariati numër 5, ku specialistët për hetimin e krimeve kanë arrestuar shtetasin me iniciale M, 47 vjeç, dhe kanë proceduar shtetasin FM, 45 vjeç, për akuzat e dhunës fizike ndaj nënës së tyre. Hetimet janë në vijim për të zbardhur më shumë rreth rrethanave dhe motivet që çuan në këtë akt të rënd dhune në familje. Një tunel misterioz është zbuluar brenda piramidës së madhe të Gizës, studiuesit po përdorin teknologji moderne për të zbuluar sekretet e reja të kësaj strukture 4500 vjeçare. Një tunel misterioz është zbuluar brenda piramidës së madhe të Gizës, i cili mund të ndihmojë në zgjidhjen e një misteri të kahershëm. Në moshën që kanë piramidat e lashta të Egjiptit, mund të mendoni se ekspertët dinë gjithçka për to. Megjithatë, studiuesit ende po bëjnë zbulime të reja brenda piramidave dhe në ditët e sotme.
Vitin e kaluar, një ekip shkencëtarësh zbuloi një korridor të fshehtë brenda piramidës së Kufus, e njohur ndryshe si Piramida e Madhe e Gizës. Ky zbulim, edhe pse mister, mund të sjellë gjetje të reja interesante në të ardhmen. Korridori misterioz u zbulua nga ekipet e projektit Skan Pyramid, i cili që nga viti 2015 ka përdorur teknologji moderne si skaner dhe termografi infratëkuqe për të studiuar brendësinë e piramidës. Sipas Mustafa Waziri, kreut të Këshillit Suprem të Antikiteteve të Egjiptit, tavani i tunelit është ndërtuar për të lehtësuar peshën e piramidës. Një pikpyetje e madhe mbetet nëse ky korridor u krijua për të lehtësuar peshën mbi hyrjet kryesore apo për të ndriçuar një hapësirë ende të pazbuluar, tha ai. Skanimet do të vazhdojnë për të zbuluar sekrete të tjera. Piramida e Kufus u ndërtua 4500 vjet më parë gjatë sundimit të faraonit Kufu dhe vazhdoi të tërheqë shumë turist çdo vit. Pas goditjes që mori turizmi nga pandemia e COVID-19 dhe trazirat politike, qeveria egjiptiane shpeson që zbulimet të tilla shkencore të nxisin interesin për historinë e pasur të vendit. Brian Dickinson, një ish-notar i Marinës Amerikane, ka treguar për mediat amerikane se si u ngjit në malin Everest dhe humbi përkohësisht shikimin për shkak të kushteve ekstreme të motit dhe u detyrua të zbriste i verbër duke përdorur aftësitë e tij ushtarake për të orientuar dhe duke besuar se një fuqi më e madhe se njerëzorja e ndihmoi atë. Një ish notar shpëtimi i Marinës Amerikane ka ndarë historinë tronditës së të ngjitjes së tij në malin Everest, ku fatkeqësisht humbi përkohësisht shikimin në momentin më kritik. Në një intervistë për kanalin në YouTube, Soft White Underbelly, a i rëfeu përvojën e titë të mërshme në malë, ku përbalë me situatën e vështirë që i mori shikimin. Brian Dickinson, i cili kishte përvojën e terenet të vështira, unë qitë në majën e Everestit, pasi shoqëruesi i tij u sëmur në një lartësi rreth 300 metra nga maja, Brian mori një vendim të vështirë, të vazhdon të ngjitjen i vetëm, duke lënë pas ekspertizën dhe shoqëruesit të tij tibetian dhe duke hyrë në zonën e vdekjes, me nivele jashtëzakonisht të ulta oksigjeni. Pasi arriti në majën më të lartë të Everestit pas 4 orësh ngjitje i vetëm, gëzimi i tij u ndërpre, kur sytë e tij filluan të digjnin dhe shikimi i tij u bë i turbullt. Brenda disa sekondave, ai ishte thuajse plotësisht i verbër për shkak të një problemi me syzet e tij mbrojtëse. Megjithëse ndodhej vetëm, edhe me pak oksigjen, Brian u detyrua të zbresë malin në gjendje të verbër, duke përdorur aftësitë e tij ushtarake për të orientuar. Në librin e tij ai përshkruan agoninë e zbritjes centimetër pas centimetri dhe beson se një fuqi më e lartë e ndihmoi atë në një situatë vështirë. Me ndihmën e rezervës së oksigjenit që shoqëruesi i tij kishte groposur më parë, ai arriti të shpëtojë, duke rikuperuar shikimin e tij vetëm pas 2 muajsh. Fëmijët që kalojnë shumë kohë përpara ekranit janë të prirur të kenë probleme gjuhësore. Ky është përfundimi i një studimi të kryer në Universitetin Tartu në Estoni. Një studim i ri nga Universiteti i Tartu në Estoni ka zbuluar se koha e tepërt para ekranit në familje lidhet me aftësi më të dobta gjuhësore tek fëmijët në videolojrat që kanë një ndikim negativ të veçantë. Studiuesit në një hulumtim të botuar në revistën Frontiers in Developmental Psychology analizuan mbi 400 prindër për të shqyrtuar lidhjet midis prodorimit të ekranit dhe zhvillimit gjuhësor të fëmijëve. Gjetjet tregojnë se fëmijët që ekspozohen shumë kohë para ekranit, veçanërisht videolojrave, shfaqin rezultate më të dobta në fjalor dhe gramatik. Autoria e studimit theksoi rëndësinë e ndërveprimeve ball për ball për zhvillimin e gjuhës dhe shqetësimin, që koha më e madhe e kaluar para ekranit po konkuron me këto ndërveprime të nevojshme. Sondazhi përfshiu 421 familje me fëmijë të moshës 2.5 deri në 4 vjeç. Ai zbuloi se prindrit që kalonin shumë kohë para ekranit kishin fëmijë që bënin të njëjtën gjë. Fëmijët me përdorim më të ulët të ekranit shënuan rezultate më të mira në testet gjuhësore, duke sugjeruar se interaksioni direkt verbal është thelbësor për zhvillimin e këtyre aftësive. Një nën e divorcuar nga bashkëshorti i saj tregon se ndihet e kërcënuar nga fëmijët për shkak të konflikteve të vazhdueshme. Nëpërmjet një interviste në televizionin ton, ajo i bëri thirrje autoriteteve për zgjidhjen e situatës. Unë përndiqem 24 orë nga komshiu. Përndiqem, nuk e di përse, jam shumë e friksuar, domethënë.
është porosia e dikujt. Se nëse unë vdes për shembull, shtëpia i kalon një personi që s'po duhet ja përmend emrin, edhe ai mund të ketë interes. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në studio. Faleminderit, përshëndetje, faleminderit për mundësinë. Ju na keni kontaktuar në lidhje me një problem që keni në komunitetin ku jetoni. Përkatësisht me një nga komshin tuaj. Ju lutem, më tregoni më në detaje, cili është problemi konkret që keni? Atëherë, problemi konkret është që më bullizojnë djalin. Edhe në kam dhënë rënë. Bullizojnë. Mblidhen fëmijët e shkallës, edhe djali më gjithmonë i veçuar. Këto rrinë bashkë kurse djali më është i veçuar. Djalim nuk kontaktohet as si problem fizik, po dhe sikur, domethënë të jetë kështu, nuk është mirë të bullizosh fëmijë, si do të jetë? Nuk jam njëri që bëj llafe me askënd, po unë jam e divorcuar, ndoshta janë hap llafe sepse kur divorcohet një grua, domethënë gjithmonë ja vjen pa një gruas, kuptohet? Nuk e di, ndoshta është për hapje fjalësh. Nuk e di shkakun se më bëhet kjo gjë, nuk e di shkakun konkret. Gjatë gjithë kohës, po juve vetë, a jeni ndjerë ndonjëherë e veçuar nga komuniteti ku jetoni? Po, po, edhe unë dhe djali, po, të dy. Po. Më bën fenomenet çuditshme, më mbyllin ujin, më fikin dritën, më hedhin plerat te dera, edhe nëse unë një herë që kam kontaktuar me komshiu, më ka thënë që pse ça do mbështi mua, më ka thënë, edhe në polici, shkosh e ke gjithë policinë kundra. Po pse ky komshiu ju është kaq i sigurt që nuk do veproj ligji? Sepse ka qenë shef policie dhe më ka thonë që çfarë do mbështi mu. Ka qenë te katra, dhe unë kam frikë pikë te katra. Tani nuk është më shef policie? E kanë shkarkuar sepse për mas disiplinore, ma i sa kam parë në internet. Duke në se veprime të vogla, po në fakt juve ju kanë shqetsuar sepse kanë zgjatur shumë në kohë dhe për 2-3 vite ju nuk keni gjetur një komunikim, një lloj paqeje midis njëri tjetrit. Kjo ju ndodh vetëm me një komshi apo me të gjithë pjesën tjetër të vendit ku jetoni, të pallatit, komshinëve? Mendisht me këtë komshiu nuk merr vesh, po të flasësh me tjerët, jo të gjithë, më këtë mund ka stresu shumë, do më thonë, shumë pare. Kam të ndu të shesë dhe shpinë, po për fatë keq janë shtrytu shumë shpijat, nuk kam mundur të shpëngullëm. Të është diçka personale që duan të më dëmdojnë mua, nuk e di. Po pse ju është krijuar kjo përshtypja që duan të dëmdojnë? Janë gjëra të tjela, nuk arrita kuptoj shkakun. Pse di? Mendon që është diçka e stisur dhe jo rastësore? Ja, është e thurur, është kurt. Nuk është fare, është e thurur. Është porosia e dikujt. Se nëse unë vdes për shembull, shtëpia i kalon një personi që s'po duhet ja përmend emrin, edhe ai mund të ketë interes. Ju ndjeni i kërcënuar në atë banes? Ndjem shumë, shumë, sot të dalësh te dera të shikosh plerat aty çdo ditë. Çdo ditë fëmia ime mos dalë të blejë një çokoladë në market. Çdo ditë ndjehem i kërcënuar. Ndihet i kërcënuar? Edhe fëmia dhe unë, po. Përveç se psikologjikisht që ju bëjnë këto lojrat shumtuara, fizikisht, ka pasur konfortim me djalin? E kanë qelluar, e kanë... Jo, sepse unë nuk e kam lënë asnjëherë vetëm djalin, por që tek marketi kanë tentuar ta rrafin. Djali i këtij komshiut me një djalë tjetër. Po, më falni të të pyes, duke qenë se ju do jeni me blur dhe fytyra juaj do jetë mbuluar, komunikimi bashkëshortin keni pasur? Vetëm me lidhje me fëmijën. Asgjë tjetër. Nuk ja ke treguar problemin e fëmijës? Po, po, e di, biles ka shkuar te komshiu, kanë pas një përleshje, dhe më thonë një konflikt edhe për sëri ka vazhdu situata. Dhe më thonë, a i nuk është treguar indiferent? Jo, indiferent jo, jo. është munduar të mbrojt me në vetë. Mandë kësa interviste, qëfar kërkoni të arrini? Dhe më thonë, mos me bëjnë bulizëm djallit edhe mos me përndjekin, se unë nuk e di. Një dojnë ndime. Nga kush e kërkon ndimën? Nga policia, të vinë të flasin me që unë nuk komunikoj dot me atë. Nuk kanë të drejtë ato as më mbyllin ujin, as më hedhin plerat. Shohin punën e vet, nuk kanë se shohin punën e mia. Administrator pallati keni? Jo, për momentin jo. Për momentin jo. Kemi pasur, po nuk kemi për momentin. Okej, unë të falenderoj. Edhe shpresoj shumë që pas kësaj interviste të reagojnë autoritetet përkatëse. Të falenderoj unë ty. Shumë faleminderit. Zonja dhe zotrinë, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë me Rutakofshin.